Tung tung mi se emisionit In and Out, ja ku të takojemi së bashku dhe tani bashk, do të thojmë pak jashtë trojeve të Kosovës, sepse do realizojmë një bised, një intervist me një aktor shumë të dashur dhe shumë të njohur, i cili ka thyer edhe trojet shqipfolse. Ai ka realizuar shumë filma dhe shumë shfaqje në Itali, por sigurisht jo vetëm në Itali, por edhe në Amerikë, në Hollywood. Kam një knaci të veçantë që sot në një lidhje të drejtë për drejtë do të flasim më shumë rreth karrierës së tij, rreth nismës së tij dhe të gjitha këto si ai ka filluar rrugtimin e tij, edhe pse ka vite e vite që është larguar nga Shqipëria. Por tani ai jeton jashtë rrojeve shqiptare, me ne sot do të jetë Ilir Jacellari. Përshëndetje Ilir. Përshëndetje. Si e? Në vjetë përgjithshme mirë, është pak vapë, me thënë drejtën, është këthy, është rikëthy vapa, por në vjetë përgjithshme mirë. Knaci shumë që pranua të realizojmë një bisedë me ty dhe gjithë rrugtimin tënd të karrierës në pika të shkurtra sigurisht, dhe po e filloj me njerë se si filloj i liri në fushën e aktrimit. Karrierën filmike e fillova në viti 2002-2003, në fillim me filmin e Francesco Monsit, Sajmir, ku ishin edhe ndjeri Gjef Detferi, një mik i mirë dhe një artist shumë i mirë. Dhe kja pyrë, se të është avash, avash. Kinematografia italiane njëhet në botë si më e mira. Sa është e vështirë për një aktor të huaj të deportoj në Itali? Është relative. Domën, është nga një ranë e vështirë, sepse ka shumë aktor italian, që shpesh bëjnë dhe të huajnë. Or, ndodhë dhe e kundur të atë, domën që një huaj si puna ime mund të bëj italianin. Kjo ndodhë qik më vështirë, faktikisht, unë jam nga ajo kategori e aktorëve që quen karakteristë, do më që bëjnë, do më dhëmë, role të veçantë, si përshemu të huajnë, nga të gjithmonë unë kam luajtur në role shqiptarësh, rusësh, grekësh, arabë, loj. Cili nga këta filmat në Itali, po e themi, cili ka qenë ajo roli ndoshta që ende e kujton me shumë qef, që të ka bë për vete dhe ende nuk mund të harosh? Edhe kjo është qikë pyrit e vështirë, sepse për mua, do më thënë, njëndër skenat dhe njëndër momentet më të jashtëzakonshme të karierës time është me Ridley Scottin të filmi Gjithë paret e botës, All the Money in the World. Okej. Të punosh me Ridley Scott ishte një ëndër për shumë aktor italian, dhe pavarësisht se ato janë mund t'jenë pak sekonda ose një minut, por janë gjithmonë një minut me Sir Ridley Scott. Si ishte ato, si ishte kështu? Jashta kamerave? Ja, shumë gentil. Do më thëmë, kur mbaroj filmi, njëndër momentet ma emocionuse për mua ishte sepse aji erdi dhe aji më falenderoj mua. Wow. Sa të thush, po më bindet fik nga emocioni. E kam dëgjuar shumë shpesh këtë shprejnë që aktorët, personalitetet, këngëtarët e huaj janë shumë më desce në këtu. Po më duket që kjo përshkone dhe po më vërtetohet gjithë dit. Po flasim për artistët më të mejtë botës të më në... Unë kam patur fatin e madhë që të punoj me artistët të mëlejnë. Dhe në artistët të mëlejnë, gjëja e parë që më thonë është të pikërisht aja pjeshtësia. Si përshemu me mikun tim, Gjef Detferi, ishte njëri u më i mrekullueshëm dhe më i thjeshtë që mund të eksistonte në një set kinematografik. Post filmave në Itali, Iliri, ju keni luajtur edhe në filma e seriale amerikane. Cilat janë ato, fillimisht? Te Medici, Masters of Florence. Do më dhëmë në të njëjtën serial ku ishte Dustin Hoffman, dhe ju mund të imaginoni emocionin tim.
ose duke patur një kontakt direkt pune dhe aktrimi me Richard Madden, që është një aktor skocez shumë i talentuar, me kjo se e mbani mend te seriali i famshëm Game of Thrones, ishte Robb Stark. E vërtet. Wow, sa emra ti këtë aku, Ilir? Shumë. Po, për mua është vetëm një shkollë e pa fund. Po, Ilir, ma bëj një dallim mes produksioneve të Italisë dhe atyre të Hollywoodit. Një dallim sa do i vogël që mund tjetë. Është relative, sepse ka gjëra pozitive të produksioneve amerikane. Unë kam punuar dhe si një rol shumë vogël, po më tepër si ndërmjet asistencës dhe te filmi Rom i HBO-s. Dhe do më nga ana teknike është një diçka e papar, do më 5 makina marje, do më 5 makina filmike që gjironin në të njëjtën kohë, do më që është e llatarshme për një aktor, do më kur e di që nga të gjitha anët ka vetëm telekamera dhe një gabim i vogël shikohet peshkish. Kurse produksionet italiane janë më njerëzore, është vetë shpirti italian që është më njerëzor, më i ngrohtë. Amerikanët janë thjesht teknik, bam, bam, bam. Okay. Nëse shpjegoj mirë, sepse jam edhe emocionuar, pavarësisht se është hera e dytë që ju më intervistoni si televizion, unë jam tip që emocionohem shpejt. Po, gjitha artistët, gjithë njerëzit e medjave emocionohen, kështu që edhe sidomos kur flasim për këta emra, kur flasim për një punë të mrekullueshme. Po, Ilir, nëse të bëhet një ftesë, do të dy ftesa nga Hollywoodi dhe nga Italia, por të dyja do të xhirohen në të njëjtën kohë, cilën e kishe pranuar më parë? Edhe kjo është relative. Varet nga roli që bën. Po, që të dy... Te filmi i fundit që mua mëftuan, unë isha për herë të parë në karjerën time protagonisti i filmit. Okay. Dhe ishte një film italian. Kështu që po të më kishte ftuar Hollywoodi për një film me një rol dytësor, do kishe pranuar filmin italian. Jo, unë isha duke thënë të kanë thirrë për të njëjtin rol. Do të thotë një rol i për afër të njëjtë. Do të thotë një rol kryesor. Do të shkojë në Hollywood apo në Itali? Po normalisht në Hollywood. Hollywood është ëndër për çdo aktor, nuk diskutohet. E vërtet. Do të ndalim tani pak të flasim për një film i cili fitoi edhe çmim në festivalin e Cannes. Po. Ishte i metrazhit të shkurt, filmi Berberi. Berberi komplotist. I komplotist. Ndërsa çfarë po ndodh tani, do të bëhet i metrazhit të gjatë ky film? Ky film, përveç fitores në festivalin e Cannes për një student të shkollës kombëtare të regjisë në Itali, që quhet Centro Sperimentale del Cinema, pati një fat jashtëzakonshëm, sepse mbi gjitha është i shkruar shumë mirë nga Alessandro Lolli dhe nga Mario Peteca dhe nga Valerio Pet, që është regjisori. Dhe ky djalë në basë fitores në Cannes dhe në basë fitores në të investimit të Ministrisë Kulturës në Itali, mori investimin për të bërë filmin e gjatë. Nga në kortometrazh, në short, të filmi shkurtër, personajë imi ishte një personajë i lezetshëm, por relativ, kurse këtu u bë vërtet një ndër protagonistët e filmit. Dhe të luash për kra Fabrizio Rongiones, Antonella Atilit, Antonio Gerardit, Bruno Boncellos. Emra shumë të mëdhenjë, sigurisht. Emra shumë të mëdhenjë dhe internacional dhe italian. Sigurisht. Bruno Boncellos shumë i dashur për publikun italian, sepse është një ndër personazhet e
romanzo kriminale, një serial italian shumë një famshëm në Itali. Ilir, jemi drejt minutave të fundit, po i kam edhe dy pyetje që më duhen përgjigje të rrufeshme. Zakonisht regjisorët çfarë role të ofrojnë kur të ftojnë për një film? Domthonë, cilat janë ato rolet që thon Ilir të kemi telefonuar dhe po thrasim për këtë rol? Po, në përgjithësi rolet e tuaja. Unë domun kam luajtur role italiane vetëm për filma internacional si Medici ose si All the Money in the World të Ridley Scottit. Zakonisht jam o shqiptar, o rumun, o grek, serb, kroat. Po ndoj film në gjuhën shqipe, ndoj film shqiptar. Sepse po të shohim, do të thot po të shohim me suksese të mëdha në Itali dhe jo vetëm edhe në Hollywood, do të thot ke thyer kufint italian, por edhe ke dalë edhe në Hollywood, por me ndonjë film shqiptar. Unë në Shqipëri nuk jem shumë, me thënë drejtën. Kam bërë vetëm filmin e Peskallakut dhe një kortometra, një film të shkurtër të Enirieta Selimajt, që ishte një studente që po merte diplomën të artet e bukura në Shqipëri. Ilir, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve. Faleminderit shumë që shpalose me ne disa nga pak nga rrugtimi yt, po e quaj sepse sigurisht që të flasim për karrierën tënde do të na duhet një minutazh shumë i gjatë, por në këtë minutazh që e përmbledhëm paksa karrierën tënde, unë dhe jam shumë mirënjohës që gjetë kohë të jesh pjesë e emisionit In and Out. Jo, është e kundërt, jam unë shumë mirënjohës televizionit tuaj për këtë mundësi shumë të madhe, sepse unë e dua shumë Kosovën si të gjithë shqiptarët, por unë jam shumë i lidhur me Kosovën edhe për faktin që një film ku unë isha skenaristi dhe një ndër aktorët fitoi çmimin Best European Film, Short Film, pe festivali i Bridge Festival në Mitrovicë për para 6 vjetës, kështu që është një krenari për mua që të kthehem në publikun kosovar. Faleminderit shumë dhe ne urojmë që nga Italia kurdo që të vish në Kosovë të të kemi këtu në studio. Kënaqësi. Faleminderit shumë. Miqtë e emisionit In and Out, faleminderit shumë që shoqëruat me ne. Këto ishin çfarë kemi përgatitur për ju. Vazhdoni të shoqëroni me Radio Televizionin 21, njëkohësisht na shkruani në rrjetet tona sociale inandout.rtv21 në Instagram, Facebook dhe TikTok. Ndërsa për veshën time si çdo herë butiku Catch. Miqtë e mi, gjendë takimin tonë të radhës. Mirëmbëçje.